Lëzër, Allahu i lartë madhëruar i ka nderuar njerëzit dhe i ka veçuar ata ndaj krijesave të tjerë. Dhe gjithashtu, nga mezi i tyre, ai ka zgjedhur profetët për të përcjellur mesazhin e tij. Po gjithashtu nga profetët ka zgjedhur profetin më të mirë. Vula e profetëve që është profeti Muhammed alayhi salatu sallam. Ai ishte zgjedhuri i fisit Beni Hashim. Dhe Hashim është i zgjedhuri ose fisi më i mirë i Kurejshve. Prandaj dhe profeti alayhi salatu sallam është i zgjedhuri i Zotit xhele xhelaluhu, i cili e dërgoi tek umeti, pra tek njerëzit me fen e Zotit xhele xhelaluhu dhe gjithashtu dhe me rrugën e drejtë. Prandaj dhe jeta e tij sallallahu alayhi wasallam do të ishte jeta e tij sallallahu alayhi wasallam do të ishte me adhurim, me falënderim, me thirrje në fen e Zotit xhele xhelaluhu, me sprovë dhe me durim. Pra i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu i cili i mbarte të gjithë virtytet e larta. Prandaj thot Imami ibn Qayyim rahimahullahu taala thot domosdoshmëria e njerëzve për njohjen e profetit alaihi salatu wasallam është shumë e madhe. Për ta besuar atë që ai na ka treguar dhe për t'u bindur asaj që ai na ka urdhëruar. Vëllezër, profeti alaihi salatu wasallam nuk pati ndonjë të mirë vetëm se i ua tregoi njerëzimit. Dhe nuk pati ndonjë të keqe, vetëm se i paralajmëroi ata për të. Prandaj thot profeti alayhi salatu selam thot, asgjë e mirë që unë mund ta dija, vetëm se ua kam treguar njerëzimit. Vëllezër, profeti alayhi salatu selam një pjesë të kohës së tij, pra periudhës së profecisë, e kaloi në një çështje që është nga çështjet më të mëdha që Zoti xhelaluhu ka urdhëruar. Dhe se kush i përgjigjet kësaj çështje, ai do të jetë i përhershëm në xhenet, dhe kush e refuzon atë, do të jetë Zoti na ruaj do tjetë për i banorve të zjarit. Dhe këtë e deklaroi profeti alayhi salatu selam kur hypi në kodrën Safa, kur i mblodhi Kurejshit dhe i tha, o njërës, thoni la ilaha illallah tuflihun, do të shpëtoni. Kjo është ajo shprehje që profeti alayhi salatu selam vetëm me këtë fjalë, që ndroi 10 vjet në Mekë duke ju treguar vetëm këtë gjë. Dhe më pas filloi që t'u tregoi atyre dhe legjislacionet e tjera që përmban feja jonë. Prandaj, ai i cili i përgjigjet ftesës profetit alayhi salatu selam, pra thirrjes së tij, atëherë profeti alayhi salatu selam do të gëzoj atë përgjigjen që do të ketë nga i dërguari i Allahut në ditën më të vështirë që është dita e Kiametit. Thot profeti alayhi salatu selam, çdo profet Allahu ja dha mundësinë që lutjen e tij ti përgjigjesh. Kurse lutjen time unë e rezervova për umetin tim ditën e Kiametit për ndërmjetësim. Dhe thot do ta gëzoj këtë ndërmjetësim ai njeriu i cili ka ndruar jetë dhe nuk i ka shoqëruar Zotit në adhurim asgjë. Pra ka vdekur me këtë fjalë, me këtë bindje, me këtë besim, pra me besimin la ilaha illallah. Lëzër, profeti alayhi salatu selam do të ishte për atyre që adhuronte Zotin shumë, saqë kur falte namazin e natës, i enteshin këmbët e tij. Ai këndonte në një rekat në namazin e natës surën Bekare, Ali Imran dhe Nisa. Dhe ka patur zërin e tij më të bukur, saqë thot Elbara, një nga sahabët e nderuar radhiyallahu anhu, thot fala një ditë Yacin me profetin alayhi salatu selam dhe po lexonte surën Tin. Dhe nuk kam gjuar zë më të mrekullueshme dhe më të bukur se ai sallallahu alaihi wasallam. Profeti alayhi salatu wasalam do të ishte për atyre që në çdo moment dhe në çdo kohë e kujtonte Zotin xhele xhelaluhu, saqë tregon Aisha radhiyallahu anha se profeti alayhi salatu wasalam e kujtonte Zotin në çdo moment. Abdullah ibn Umri radhiyallahu anhu thot, ne në një takim që bëni me profetin alayhi salatu wasalam, ja numëronim këtë fjalë që i thoshte. Ja numëronim profetit alayhi salatu wasalam këtë shprehje. Që i thoshte, o Zot, më falë, se me të vërtet ti e falës dhe më shiruës 100 herë. Profeti alayhi salatu wasalam e donte shumë adhurimin e namazit pas shahadetit dhe i këshillon të tjere që ta falin namazin. Sa që ishte për këshillave të vazhdueshme dhe këshilla e fundit që pati profeti alayhi salatu wasalam para se i ndronte jetë, dhe këto ishin fjalet e fundit që i tha, duke i treguar, duke i drejtuar besimtarve, falini namazin, ose lini kur atë edhe kini kujdes ndaj atyre që ju keni në përgjegjësi. Pra, do të thotë që do të jeni përgjegjës para Zotit. Prandaj dhe profeti alayhi salatu wasalam ishte ky adhurim ishte nga adhurimet që e rehatonin të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasalam. Profeti alayhi salatu wasalam i këshillonte sahabët e vegjël që të i falin edhe namazin nafile, saqë thot Abdullah ibn Umri që profeti alayhi salatu wasalam një ditë tha, Abdullah ibn Umri është njeriu mirë, sikur ta falë edhe namazin e natës.
Pra, ai e këshillonte që ta faqin dhe namazin na file. Vëllezër, profeti Ali sallatu selam do të ishte për atyre që ai kishte një siguri dhe një bindje të plotë në fjalën e Zotit xhelaluhu. Saqë kur smunesh, I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam I këndonte vetes së tij Kur'an. Saqë thot Aisha radhiyallahu anha, gjithmonë kur I dërguari Allahu kishte ndonjë ankesë në trupin e tij, ai këndonte kul a'udhu bi rabbil falaq dhe kul a'udhu bi rabbin nas dhe I frynte trupin e tij sallallahu alaihi wasallam. Profeti alaihi salatu wasallam do të ishte ai njeri I cili do t'i respektonte të gjithë të dërguarit e Zotit. Saqë një ditë njëri prej sahabëve I foli profetit alaihi salatu wasallam duke I thënë o krijesa më e mirë. Pra o njeriu më I mirë. Tha profeti alaihi salatu wasallam, ky është Ibrahimi prej thjeshtësisë së tij sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu profeti I ndaloi sahabët që ta tepronin në lavdërimin ndaj tij. Dhe thot profeti alaihi salatu wasallam në hadith Mos më lavdëroni si kurse lavdëruan krishterët Isain e birit Mërjemës, por thoni për mu që unë jam robi Zotit dhe I dërguar I ti, sallallahu aleyhi wa sallam. Lëzër profeti aleyhi sallatu sallam efton të gjdo kënd në besimin në Zot, dhe aji ishte I thjesht dhe ndalon të dhe të këtë vejgjlit. Pra aji nuk e tregonte ose nuk tregonte vetëm për një klast ose për një grup specifikum, pra I efton të gjdo kënd. Edhe kur ishin të vegjël, mbillte në zemrat e tyre besimin tek Zoti xhelaluhu. Sikurse tregon Abdullah ibn Abbas I thot, ku profeti alayhi salatu selam një herë thot takoi tha o djalosh, ruaje fen e Zotit që Allahu të ruaj ty. Ruaje fen e Zotit që ta gjesh Zotin në atë moment të vështirë. Pra kujtoje Zotin kur je mirë që ai ty të kujtoj kur je keq. Profeti alayhi salatu selam gjithashtu e vizitoi një djalosh hebre I cili ishte I vogël. Kur ai u smur, I vajti në shpinën e tij dhe vizitoi, dhe kur vajti në kët në shpinën e tij, e ftoi atë në besim. Dhe I thot këtij djaloshit hebre, I thot pranoje Islamin, dhe ai e pranoi. Vëllezër, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ishte njeriu I cili ishte I mëshirshëm dhe I butë me shokët e tij, dhe sidomos me të rinj të cilët ata kishin ardhur për të mësuar fenë e Zotit xhelaluhu. Tregon sahabi I nderuar thot ishin disa djelmosha kur vajtën të profeti Ali Salatu Selam për të mësuar fen dhe që ndruam 20 dit. Dhe kur pa profeti Ali Salatu Selam në sytë tonë që neve në kishte marë mali për familje tona, atër profeti Ali Salatu Selam në urdhëroj që të kthejemi në familje tona dhe thot, ktheuni të familja juaj dhe mësuaja një atyre fen dhe faluni si që më keni par mu duke u falur. Vëllezër, I dërguari Allahut kishte moralet larta, ai nuk ishte banal, as në të folur dhe as në të vepruar. A ishte shumë I turpshëm. Sa që thot Aisha radhiyallahu anha në hadith të tij, në hadith të saj thot se profeti Ali sallallahu alaihi wasallam askënd nuk ka goditur me dorën e tij, qoftë kjo grua apo shërbëtor. Ai përveç kur ndodhesh në betejë, pra kur ishte në betejë. Dhe gjithashtu profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ishte se falte dhe toleronte. Prandaj kur zgjidhesh përballë dy çështjeve, ai zgjidhte atë që ishte më e lehtë për sa kohë nuk ishte ndaluar. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam fytyra e tij ishte gjithmonë e buzqeshur. Sa që tregon Xheriri, ky sahab I nderuar thotë gjithmonë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kur më takonte, më buzqeshte. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam I mbante lidhjet farefisnore. Ishte I vërtet kur fliste. Gjithmonë e ndihmonte nevojtarin sa që Hatixhe radhiyallahu anha kur I dërguari Allahut u trem, pasi pa Xhebrailin, I thotë Hatixhe, o Muhammed, ty nuk braktis Zoti, po pse? Se ti e mban lidhjen farefisnore, ti gjithmonë flet të vërtetën, ti ndihmon të vëbektit, e respekton mikun dhe ndihmon ata të cilët janë në të vërtetë. Prandaj vëllezër, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam do të ishte për atyre që respektonte prindit e tij, saqë ai e mbante lidhjet me nënën e tij kur kishte ndruar jetë, e shkonte dhe vizitonte tek varri I saj, saqë thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam që I mora leje Zotit që të vizitoj varin e nënës time dhe më lejoj dhe profeti Ali sallatu selam e vizitonte varin e saj. Gjithashtu profeti Ali sallatu selam këshillonte besimtarin që të kujdesesh dhe të tregosh bujar me komshiun e tij. Saqë i thot Ebi Dherrit, thot o Ebi Dherr, kur të gatuash, shtoje pak lëngun dhe më pas thot jipi një pjesë të komshiut tënd. Gjithashtu profeti Ali sallatu selam ishte I butë edhe me ata të cilët nuk e kuptonin fen. Sa që erdi një beduin
në xhamin e profetit dhe filloi të urinoi, kur të tjerët reaguan keq, profeti I ndaloi. Pasi mbaroi, atëherë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam u tregon sahabëve dhe thot: "Lajni atë pjesën kur ai e bëri pis." Dhe thot: "Ne jemi dërguar për t'ia lehtësuar njerëzve, jo për t'ia vështirësuar." Vëllezër, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam do të ishte bujar I madh, saqë tregon Hakim ibn Hizami, një prej muslimanëve të asaj kohe thot: "Kur profeti Ali sallallahu alaihi wasallam po ndante baktin, thot u dha njerëzve të gjithë baktin, çka ndodhesh midis dy kodrave, lugin plot me dele dhe me bakti profeti u afalte njerëzve." Pra dhe nuk kursente asgjë për të. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam I nderonte shokët e tij, por edhe ata të cilët ishin në moshën më të vogël. Saqë tregohet për Osame ibn Zeidin radiallahu anhu, I cili në atë kohë ishte 18 vjeç, thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam u jep këshill sahabëve të mëdhej, thot: "Kujdesuni për Osame ibn Zeid." Thot se ai është njeriu mirë dhe rujeni dhe respektojni atë. Pra vëllezër, ku profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë bashortja ti Hadixha, ai mbante lidhjet e të afërmit të bashortës ti Hadixhes dhe gjithmonë e kujtonte atë për mirë duke I respektuar ata. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam I nderonte fëmijët e tij, saqë kur vinte Fatimia për vizitë, ai ngrihesh në këmbë, e respektonte dhe e ulte atë në vendin e tij. Gjithashtu edhe nipin e tij e respektonte duke e mbajtur Hasanin mbi supet e tij dhe thoshte: "O Zotin, duaje këtë njeri se edhe unë e dua atë." Pra, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ka patur një jetë edhe me sprova dhe me durime të mëdha. Saqë thotë transmetohet që Aisha radhiyallahu anha thot në shtëpinë tonë nuk nizesh zjarr, pra nuk gatuash gati 3 muaj. Kurse në një hadith tjetër thot Abdullah ibn Umar, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në kohën e Uris, kur ishte në betejën e Hendekut, kishte dy gur në stomakun e tij që I kishte shtrënguar fort. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kaloi sprova të shumta në jetën e tij. Ai u rrit jetim. Gjithashtu e u përsekutuar në vendin e tij kur ishte njeriu më I nderuar. U ju bë embargo gati 3 vjet sa që hante rranjët e pemve. Ai u fsheh për popullit tij se mos e vrisni në shpell. I vdiqen ati gati 6 fëmijë kur ai ishte gjallë. Dhe gjithashtu e ndoqi popullit tij edhe pse u largua nga Mekka në Medinë për ta përsekutuar dhe për ta vrarë. E megjithatë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam e shikonte jetën ndryshe. Ati I bënte magji. Ata edhe helmuan. Po profeti Ali sallallahu alaihi wasallam thotë na thot në hadith, thot, jam njeriu I cili jam sprovuar më shumë se çdo kush tjetër në fenë e Zotit. Dhe jam njeriu I cili e kanë kërcënuar më shumë se çdo kush tjetër në fenë dhe në besimin Zot. Edhe me gjitha të, profeti Ali sallatu selam thot, ju rëgjibu një fel, wal kelimet ul hasen, më pëlqen shumë optimizmi dhe fjala e mirë. Edhe pse kaloi gjithë të sprova, I dërgumi Allahut ishte optimist në jetën e ti. Prandaj, Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ju shmang jetës së kësaj bote dhe zgjodhi atë të përjetshmen. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam një hadith, thot shembulli im me jetën e kësaj bote është si shembulli atij udhëtare që ecën dhe qëndron në një hijen e pemës për të pushuar pak dhe më pas largohet prej saj duke e braktisur atë. Pra profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë dhe nuk la asnjë dinar, asnjë dirhem, asnjë bakti, asnjë deve dhe nuk la testament asgjë, sepse ai s'kishte asgjë. Prandaj thot Aliu radhiyallahu anhu kur e cilson profetin Ali sallallahu alaihi wasallam thot: "Nuk kam parë dhe askur nuk do të shoh një njerëz si puna e tij sallallahu alaihi wasallam." Lezër, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam e kryu amanetin e Zotit, e këshilloi umetin e tij dhe thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam një hadith, shembulli im me ju është si shembulli atij njeriu I cili nxjerr nes zjarr. Dhe në momenti kur nesë zjarë, vinë insektet duke menduar se është dritë për të hyrë aty. Thot dhe unë, thot, kur vinë njerëzit për të hyrë në zjarin e gjenemit, unë I ndaloj dhe mundohem t'i largoj edhe pse ata përpiqen që të më largojnë mu prej saj për të hyrë aty. Ky është I dërguar I Allahu sallallahu alaihi wasallam I cili ka ardhur për t'i orientuar dhe për t'i treguar njerëzve se kush është Zoti dhe për t'i orientuar ata në xhenetin e Zotit. Por, nga detyrimet që kanë besimtarët ndaj profetit Muhammed alayhi salatu selam është që ta besojnë atë
dhe ta vërtetojnë atë që ati i ka ardhur. Pra ne thot profeti Ali Salatu Selam, kushdo që ndëgjon për mu, kushdo qoftë ai, dhe nuk beson me atë që unë ka zbritur, ai do tjetë për banorëve të zjarrit. Gjithashtu vlezër, ne do t'i japim, pra dashuria që do tjetë për profetin Ali Salatu Selam, do tjetë në biçdo gjë tjetër. Thot profeti Ali Salatu Selam, askush nuk mund tjetë, ose nuk do tjetë dashuria e pastër ndaj meje, ati personit I cili nuk I jep dashurisë profetit për parsin dhe çdo gjë tjetër. Nga detyrimet që kanë besimtarë ndaj profetit Alayhi Salatu Wassalam është që t'i binden ati në atë që ka urdhëruar dhe të largohen prej asaj që ai na ka ndaluar. Thot profeti Alayhi Salatu Wassalam në hadith, i gjithë umeti im do të hynë xhenet, përveç atyre që refuzojnë. Tha lloj dërguar me Allah, po kush refuzon? Tha kush më bindet mua do të hynë xhenet. Dhe kush më refuzon mua, ai ka kundërshtuar dhe ka refuzuar që të hynë xhenet. Gjithashtu nga bazat e dëshmisë së fjalës Muhammed Rasulullah se Muhamedi është I dërguar I Zotit, baza e kësaj fjalës është që mos të adhurohet Zoti vetëm në atë mënyrë që na ka orientuar profeti Muhammed alayhi salatu selam. Prandaj thot profeti në hadith iyyakum muhdathatul umur, ruajuni bidateve, sepse bidatet ju largojnë nga rruga e profetit alayhi salatu selam. Pra vëllezër, nga dashuria që kanë besimtarë ndaj profetit alayhi salatu selam është të lexojnë biografinë e këtij njeriu të madh. Dhe të përfitojmë prej biografisë së këtij njeriu të madh, sepse është njeriu më I pastër, më I sinqert, më I devotshëm dhe më I mirë që kanë nxjerrë në historinë e saj kjo tokë. Dhe për këtë arsye, ne kemi detyrë të domosdoshme që të lexojmë biografinë e këtij profetit alayhi salatu selam, thot Zoti në ajetin kuranor, në të dërguarin e Allahut ka një shembull të mrekullueshëm. Për atë që shpreson tek Allahu dhe ditën e fundit dhe që e përmend Allahun xhelel xhelaluhu shumë. E lusim Allahun dhe njëherë që të nëmbëj për atyre besimtarve të cilët e ndjekin profetin Alayhi Salatu Selam me sinceritet dhe lusim Zotin Gjele Gjelalu që net jeta jon tjetë në përputhje me metodën dhe rrugën e ti se kush e ndoqi profetin ndriçohet si në këtë botë ashtu dhe në botën e përtejme. E lusim Zotin që na i fali gjënave tona dhe lusim Allahun Gjele Gjelalu si që në bashkojnë në këtë vënd, në bashkojnë në gjenetin e ti firdos.